Ish peshngritësit e njohur Shkodran, Faruk Kaleshi, Asim Berinova, Shtjefën Thaci, Nikolin Qyrsaci, Ded Dekaj, Genc Barkiqi, Artur Lagja, Erkan Qerimaj dhe Isa Bala, si dhe Petrit Hoxha si trajneri më i mirë, janë vlerësuar nga Bashkia Shkodrës në kuadrin e ceremonive që po organizohen me rastin e 100 jetorit të Sport Klub Vllaznia. Ceremonia në fjalë është organizuar pas drekën e së premtes në zyrën e kryebashkiakes të detyr Voltana Ademi. Takimi i sotshëm është një takim kortezie, falënderimi, nderimi. Është një takim për me kujtu, për me i dhënë një mirënjohje në emër të qytetit të Shkodrës. Dhe njëkohësisht, me qenë se jemi në kuadrin e 100 vjetorit, me do edhe kujtimet e mira, sfidat e viteve, trofet, pse jo edhe atë çfarë mund të bëhet më shumë, kuptohet në fushën e sportit, por kryesisht në sportet specifike që në Shkodër në fakt janë shumë, e gjithë se cili ka pjesën e vetë, më në vendin e vetë, në pjedestalin e vetë, e që Shkodra vazhdon përsëri me majt fort këtë trofejnë që fëse mund të aqyri kështu, të një angazhimi jo vetëm të të rinjve, por edhe të sportistëve profesionistë, në fushën kombëtare edhe nërkombëtare. Pas ceremonisë në fjalë, ka patur vend edhe për foto kujtimi nga kjo datë shënuar, ndërkohë që protagonistët e vlerësuar si më të mirë të 100 viteve peshngritje janë prononcuar për median. Kur më përmendni Shkodrën, krijoni emocione të mëdha. Unë kam një karrierë gjatë, që ndoshta këto që kam përballë këto djemtë të rinj nuk e dinë që unë kam filluar kampion dhe kam mbyllur karrierën kampion 21 vite pa ndërprerje. Shkodrës jam përkushtuar shumë, ndaj edhe unë kam kënaqësi që Shkodra nuk më harron. Besoj se ishte një takim shumë i bukur. Unë ndërruam peshngjitjet e Vllaznis në zyrën kryetare të bashkisë në emër të popullit të Shkodrës, dhe falënderoj tonë popullin e Shkodrës, sepse krenaria e madhe ishte për ne gjithë jeta sportive që e lëm për këtë qytet. Çe një ditë e veçantë na kujton gjithmonë titujt që kena marrë në përgara. Për ne është një satisfaksion i madh. Mendoj që kjo duhet të jetë një vazhdimsi edhe për sportet e tjera. Është një emocion i veçantë, masi këtë vit unë mora 5 medalje, medaljen e botërorit, medaljen e europianit dhe 3 medaljet e mesdhëut ku ishte para pak ditëve, dhe të vlerësova me këtë çmim si ndër sportistët më të mirë të 100 viteve, është kënaqësi për mua pasi kam pruar për Shkodrën titullin si kampion Evropës, kampion bote për tre dhe shumë rekorde medalje. Dhe shpresoj që shumë shpejt në gorën e ardhshme, muajin që vjen në Turqi, të kthehem prapë me medalje dhe me rekorde. Kena kanë kushte të vështira shumë këto vitet e fundit për palestër. Jena drejt ringjalljes, po them kështu, peshngjitja e Vllaznisë. Shpresojmë që të vazhdojmë një rrugë dhe të rritë që janë sot. Në rrugën e Asim Bilinovës dhe të gjithë sportisteve elitar që janë, shpresojmë që këtë 100 vjetor të shpallën edhe kampion. E pritshme, po ndajtësi, vetëm me kaq mund ta përkufizoj. Momentalisht ne nuk kena palestër. Profesor Turi, kanë ndër trajnerët e Millën, prapë i tham sot profesor, bajnë pranë medreses djemve, është kriju një palestër aty, për me kriju ekipin, me rinjallë dhe herë ekipin e peshngritjes Shkodrës.